Zoti Bylykbashi, partin e morët, le të themi. Po tani, çfarë ndodh? Dhe morën vullën tani se partinë e kishin, jo se ti partinë e morët, ata partinë e kishin. Morën vullën tani. Ajo që ndodhi dje ishte vetëm konkluzioni i një procesi që duhet ishte mbyllur 2 vjet e gjysmë më parë. Fiks dje, par dje, me datë 11 qershor, bëshin 2 vjet e gjysmë nga kuvendi i 11 dhjetorit. I jashtëzakonshëm. Okay. Jo i jashtëzakonshëm nga rradha. I jashtëzakonshëm si event politik. A keni më alibi për zgjedhjet e ardhshme tani që keni dhe atë për cilën? Edhe kjo është shumë e thjeshtë për të thënë. Të themi njëra atë që është. Pra, në fund fare, e gjitha shkoi aty ku duhet kishte shkuar me kohë. Ne nuk morëm partinë dje. Partinë e kishin përcaktuar demokratët dhe ata që votojnë demokratët që me kohë. Thjesht sistemi drejtësisë u përdor në mënyrë të qëllimshme, brutale, për të çuar, për të mbajtur opozitën në këtë gjendje. Që ndërkohë vazhdoi të goditet, lideri i opozitës, hapi tjetër është duhet lirohet lideri i opozitës. Pas vulës. Po absolutisht është sepse po mbahet pa prova, po mbahet pa akuzë, i arrestuar. Mirë, po ku lidhet me vulën apo? Jo, ishte detaj. Pra, nuk po. Pra, domethënë në këtë histori, jemi të vendosur në një proces politik juridik, i cili ka qenë skandaloz në vitin e morë tani vulën. Tani, po mund ta themi që dhe ka duhet të theksohet një fakt. Ai vendimi i pardjeshëm ka një bazë që nis datë 9 shtator, ditën kur reaguan deputetët e parë, kemi qenë 6 deputet. Deri me 11 dhjetor kur u mblodhën 4935 delegat nga 7646. Mirë, pra, i zgjidhi kjo vula gjithë problemet që ka PD-ja? Jo, ai nuk zgjidhi gjithë problemet, po duhet të them dy fjalë para se të shkojë kjo përgjigje. Nëse nuk do të kishin ndodhur ato veprime që bën ata që organizuan e konceptuan juridikisht politikë, mos kishin foltorja, nuk do të kishte ndodhur gjithë kjo. Mos kishin ajo që bëri Sali Berisha. Mos kishin konceptimi i të gjithë procesit, çfarë duhet bërë, duhet bërë kjo, deri me datë 11 dhjetor, edhe foltorja do të kishte prodhuar ato rezultat. Të gjitha këto do të kishte qenë dhe bashkimi me Gazmendbar. Jo, nisë, nuk ajo, nisë, më dëgjoj mua. Ajo është aneks, nuk ka lidhje me këtë. 11 deri me 11 dhjetor janë prodhuar provat që kanë çuar tek ai vendim që nuk kishte bënte gjykata më shkonte për te. Pra të gjithë e pranonin vetëm argument që ishin e po pos desh Rama, ose pos deshën ndërkombëtarët, kjo nuk do. Që s'ka lidhje as me ligjin, as me kushtetutën, as me moralin, as me arsyen, as një gjë. Okay. Pra, ato që bën demokratët, 9 shtator, 11 dhjetor kanë prodhuar vendimin e pardjeshëm. Të gjitha të tjerat janë shtesa kati. Tani? Tani, në këtë aspekt, mas kësaj, kërë të kuptojmë, kanë demokratët sot, ndjenë që të çliruar nga një situatë skandaloze, absurde, dhe kanë mundësin që të kenë identitetin e tyre përfundimisht ligjor, atë që kanë themelu në dhjetorin e 1990-ës, e kanë sërish të lishën. Okay. Ju hoq kjo përfundimisht një dore uzurpusish, dhe ju dha antarve. Dakor. Shumica të muse, që është provu me votë. Dhe tani, sigurisht, nuk i zgjidh gjithë problemet, po zgjidh problemet të rëndësishme. Por minimumi, pa dim shumë mirë, në dy parë zgjedhje, jemi detyruar të hyjmë me një fiksion juridik, i cili ka paspasoj. Do keni më alibin zgjedhjet e ardhshme? Por nuk ka lidhje me alibia, dëgjoj, pse ti mendon që ti tani se e tha Çani në fillim. E thonë të gjithë, sistemi, procesi zgjedhor në Shqipëri është skandaloz. Pse kjo është historia që Partia Demokratike tani sot ka flamurin e vet lishëm? Po të merë dhe lexo kush janë raportet ndërkombëtare për zgjedhje. Jo çfarë themi ne. Ne kemi librin me 600 faqe. Dakor. Me provat. Ndërkohë ndërkombëtarët thonë zgjedhjet në Shqipëri janë skandaloze. Tani kjo është historia, se këtu ishte alibia. Jo më jo, ne nga ky moment e tutje, po minimalisht themi këtë gjë. Ne sot i drejtohemi funksioneve tona në parlament, pra kërkojmë gjërat me emrin Parti Demokratike. Dhe nuk kam ekuivok. Dakor. Okay. Ne jemi dhe kërkojmë, po sa kohë desh u majt pezull për 2 vite rresht, komisioni reformës zgjedhore. E çun dëm 2 vjet reformës zgjedhore. Çfarë mund të kishim bë? Rregulla më të mira. A fitohet me rregulla më të mira? Jo domosdoshmërisht, por gjithmonë më mirë.
Po mirë, a ja, ka mundësi që ta shtrëngojmë të spakun që ta godasim një herë? Më fal, unë nëse kam, nëse do kemi një gjë, ta mbaroj. Nëse do kemi një gjë deri ditën e fundit me këtë strukturë është që nuk po bën asgjë ose kur e bën në mënyrë të me përzgjedhje politike goditjen e shitblerjes votës, që është korrupsion sipas ligjit. Nëse do kishë bërë diçka deri më sot, okay. Që ata që blejnë vota, dhe dihet shumë mirë, fillon nga Edi Rama, mini instatet me radhë, 184, 339, dosjet e famshme, të gjitha që kemi quar ne atje, nga 50 denoncime, përse ka bëjë rreth 30 janë në spak, që ka bërë? Zero. Zero. Po sigur të bënd të diçka, dhe 5 veta të shkonin në burg, jo të arrestoashin. Mi bërë, mula zgjidhi vetëm një problem. Okay. Jo, jo, një ndërko... ka zgjedhur një seri problemesh ajo, qoftë karakterit politik, qoftë karakterit ja, praktik. Tash prandaj pak bisedën, se kemi pak minuta kohë në mbyllje bashkë dhe duaj që të flasin të gjithë. Ai ke parasysh në dy palë zgjedhje që janë bërë me 6 mars 2022 për 6 bashki po, dhe për gjithë Shqipërinë në 14 maj. Ne nuk kishim komisioner, ne nuk kishim numërues. Sot do t'i keni thoni. Po sigurisht më na takon, po mirë, po këtu funksionon, sepse kur kam njerëzit në komision ti, ai nuk mund shkoj të bëj brutalitete që kanë bën në Elbasanin Kamës. Shkonte operatori dhe votonte zgjedhsin atje në ekran. Po çfarë është? Mirë, po kur ja u thoni më atëherë nuk e pranoj. Po flasim për një zhvillim që ka rëndësi shumë madhe politike në lidhje me jo vetëm identitetin, por edhe të gjithë veprimet e tjera që ne mund të bëjmë në mënyrë. Ja, se do ndalemi, vetëm një pak kohë që ti pyes aspekte praktike. Nuk zgjidhet tu, pra hapi tjetër tash. Duhet lirohet lideri i opozitës. Mirë, zoti Sheh. Në mënyrë paligjshme në ai shërben në gjykimin tënd vula Partisë Demokratike apo kjo është një çështje që ka marr shumë kohë gjatë këtyre viteve duke lënë gjurmë të parikuperueshme? Absolutisht i shërben, është, nuk është vetëm një gjë që i shërben, por është gjë që i takon, edhe është një padrejtësi e padëgjuar, ndonjë nuk besoj se ka ndonjë demokraci në botë, ku partisë kryesore të opozitës ishë marrë vula, ishë rëmbyrë vula për 3 vjetë. Asaj që ka shumicën, thua? Për normal, okay. Se ajo ishte partitë demokratikës, ishës një dyshim, më lejt që të kujtoj ku që unë kam qenë një nga të parët që kam njohur që faktin që Berisha ka qenë shumica dhe që shumica i takon të vula. Nëse jeni qartë te kjo. Nëse ju kujtohet kam verifikuar dhe firmat 1-1 në selinë e Partisë Demokratike, thjesht për të parë të vërtetën, thjesht vetë çfarë më interesonte mua apo interesi mund të kisha unë. Faktet. Dhe kjo është arsyeja pse unë kam qenë brenda Partisë Demokratike. Kam qenë brenda Partisë Demokratike, edhe kam respektuar vullnetin e Partisë Demokratike. Kështu që sigurisht kjo e përsëris është një gjë që nuk ka, ky është nuk është riparim, ky është një dëm që është bërë Partisë Demokratike në këto 3 vjet, që e kanë detyruar opozitën, edhe është një nga sulmet që është bërë opozitës, edhe është një nga arsyet pse tani një pjesë e mirë e analistëve apo opinionit publik mund të ketë dalë në konkluzionin që Edi Rama është i pamundshëm apo është shumë e vështirë që të mundet. Kështu që sigurisht është një gjë e mirë, edhe më lejo të them që është edhe një provë dhe një dëshmi se si politika në radhë të parë është këmbgulje dhe besim. Që për në politikë, për të arritur diçka, për të arritur qëllimin duhet të kesh besim edhe duhet të këmbgulësh. Nga ana tjetër, sigurisht opozita, unë jam pjesë e opozitës, nuk jam më pjesë e Partisë Demokratike, po jam pjesë e opozitës. Kemi shumë punë për të bërë, kemi shumë punë për të bërë. Kemi shumë punë të bërë për të bërë të besueshëm ose për të bërë, dhe nuk është problemi që ne të bëhemi më të besueshëm se Edi Rama. Duhet jemi të vetëdijshëm, duhet jemi të vërtetën. Edi Rama ka një pushtet jashtëzakonshëm. Ka pushtetin ekonomik sidomos, ka parat. Dhe unë kur dëgjoj që zgjedhjet kanë probleme, në fakt nuk janë zgjedhjet që kanë probleme, që dhe ato kanë probleme. Problemi i madh është se si vemi në zgjedhje. Okay. Dhe diferenca le të themi padrejtësia më e madhe në zgjedhje është mundësitë financiare që ka majoranca. Okej. Okay. Që ka majoranca dhe në raport me opozitën dhe aksesi që ka majoranca në media në raport me opozitën. Aty vendoset fati zgjedhjeve. Fati zgjedhjeve vendoset në sa mundësi ka mun, apo ka Partia Demokratike, apo ka opozita që të përcjell mesazhin e vet. Dhe sa mundësi ka Partia Socialiste dhe majoranca të përcjell mesazhin e vet elektorati. Aty vendosen zgjedhjet. Ditën e zgjedhjeve mund të ketë padrejtësi, mund të ketë blerje vote dhe ka blerje vote absolutisht, do mbajmë. Por është vendosur përpara. Po është vendosur përpara dhe është vendosur nga diferenca e mjeteve financiare e parave. Dhe mos harojmë që këto para janë të vjedhura, janë para tona, që na kanë vjedhur.